Viti i ri 2024 duket se nuk ka ndikuar në normalizimin e çmimeve të produkteve ushqimore, që si çdo fund vit pësojnë rritje të ndjeshme. Një shqetësim që nuk ka kaluar pa u vënë edhe nga turistët e huaj. Allora, Durazzo è sempre una bella città. Durrësi është një qytet i bukur gjithmonë. Kisha kohë që nuk vija, por këtë herë më ka rënë në sy ndryshimi i çmimeve. Janë rritur ndjeshëm, prandaj bëhet e vështirë të qëndrosh gjatë. Përveç bukës, të gjitha të tjerat janë shtrenjtuar, dhe qëndrimi në hotel. Po thuajse sa në Itali, sepse unë vin nga Bari dhe janë thuajse një lloj. Megjithatë në Durrës ndihet gjithmonë mirë, klima është shumë e mirë, restorantet, shërbime, hoteli, gjithçka. Quindi, ma si sta sempre molto bene comunque, c'è da dire. Ndërkohë që vetë qytetarët sjellin në vëmendje kontrastin e fortë midis të ardhurave të ulta në mënyrë të veçantë për shtresat e nevojë dhe çmimeve që njohin vetëm rritje. Kush e ka mundsinë më shumë e kush më pak, sidomos pensionistët janë siç dihet, për fjalë që ata janë më të përsekutuarit, sot kanë punuar një jetë të gjithë dhe kur vjen puna, me fjalë pata një rast se unë marr kemp, e kupton, edhe ishe dhe pensionist aty. Dhe ishe një grua, një pleqëri dhe pyesi, more, po i mora. Sa more dhe ke pensioni 92.000 lek të vjetra. Tani nuk diskutohet, por flasim këte, por nuk e di sa më ka shtuar tha të shtesën për pensionit atë 8%, që ja për llogari unë 5.600 lek të vjetra, 200 lek dita të vjetra, dakor? Shtrenjtimi i produkteve ushqimore mbetet një problem pasqitje për konsumatorët, që gjithmonë e më shumë po vënë në vështirësi familjet në qytetin bregdetar dhe jo vetëm.